eksodin e gabuar të shqiptarve, do t'ju sjellim një rast konkret që na rezulton të jetë tentativë eksodi e gabuar, paktën largimi i një familje të re shqiptare, e cila tashmë është ndarë. Pjesa më e rëndësishme e familjes ndodhet akoma në Suedi, ndërsa babai i fëmijës dhe i burri i bashkëshortes ndodhet në Tiranë. Lus Regjin të më lidh me zotrin që ndodhet në një studio tjetër të Anjë Reportit. Përshëndetje. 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 Më dëgjoni? Po, ju dëgjoj. Po, faleminderit që pranuat dhe sigurisht do doja t'ju pyesja. Kur jeni larguar për në Suedi nga Shqipëria dhe me çfarë motivacioni? Kush ju nxiti? Atëherë, nga Shqipëria në Suedi jam larguar në korrik të vitit 2014. Si çdo i ri dhe unë, përfitova tikja me që kisha dhe nëse në shtatë zanë, thash, po iki për një jetë më të mirë, fëmija do lindë janë dhe, do marrë dokumentat. Pra, do mendoni se do t'ishte me shtetësi suedeze fëmija juaj në rrasë do lindë atje? Po, paga shumë. Po, dhe unë nisët me autobus, me avion, me avion, me avion, rreth pagova 500 euro për biletat, arritëm atje. Kërkuat strehim? Kërkova strehim politik. Strehim politik, jo ekonomik. Kërkua strehim politik. Jo ekonomik. Me çfarë motivacioni argumentuat që ju nevojitet strehimi politik? Si të... Me një motivacion personal, që nuk mund të bëjt ditur. Po, që nuk mund të bësh me dije për publikun. Po. Ok, dhe ti u deklaruat atje kur arritët e të thatë motivacionin tuaj, bët intervistën? Atje si fillim bën një intervist para prage. Po? Ato të caktojnë në mbas 2 muajsh do japësh intervistën e madhe. Po? Atere, ditën e parë më dhanë një kartë cilat ishte sociali, 1800 kruna, 1800 kruna nusja. Që në euro sa konvertohet afërsisht? Po aty 180 euro gati. E të mjaftush me këto për tjetuar? Absolutisht, jo vetëm për ushqim. Vetëm për ushqim. Jo thash 3 vakte, po 2 vakte. Pra, ha, pi dhe ri, nuk mund bëhet do të gjithi. Asë shëtisje, asë të shikoje ato vëndet bukur atje? Jo, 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 nuk i kishe mundësit për... Po, lindja si funksionoj? Ju ofruan besoj të gjitha konditat e nevojshme? Pa tjetër, absolutisht, jo po të qëtë gjitha, po... Po, ju një, do më thënë, i filluat procedurat e fëmijës tuaj si të lindur në Suedi për a përdorë ndoshta nesër si janë hapësirat ligjore? Atëherë, ne që luam me fatë sepse në dhanë shpinë, sepse ishte nusja shtatë zanë, se të tjerë përfundonë në përkampe. Po. Dhe në momentin që lindin nusja, procedurat për fëmijën vazhdojnë sot e kësaj dite që nuk po i kthejnë dot, unë nuk ktheva vetë me dëshirën time, se kisha me dëshirën time, kisha një fatkesi familjare dhe u ktheva. Po, u ktheve zyrtarisht apo more dokumentat me vete dhe erdhe? Jo, bëra të rreqen, nuk më dhanë pasaportën dhe u detyrova të vija në rrugë toksore. Pa pasaport, pasaporta ime është atje. Me shpenzimet e tua? Me shpenzimet e mia. Dhe ishte kalvar kthimi apo normal? Urdhë? Nuk ju sollën probleme? Urdo? Këthimi juaj në atë dhe ishte me vështirësi? Shumë vështirësi. Ju ndorën probleme? Me shumë vështirësi, 5 ditë rrugë, shumë probleme, nuk kaloja do të nga bari në Shqipëri, sepse nuk kisha pasaport, u detyrova, nxora një leje kalimi në konsulatën tonë që është në bari. Nga tjerëta, më mbajtëm 5... Kjo procedurë, e thjesht kjo leje kalimit, apo procedurë e vështirë? Qëlloj pak e vështirë, nga atje më verifikuan 5 orë në rajonin e Durrësit. Në rajonin e policisë kufitare, po? Jo, në rajonin e Durrësit. Në rajonin e policisë, normalin e Durrësit, nuk e di si e kanë të ndarat. Po. Dhe pas verifikimit që ndodhi, ju lanë të lirë, bëse? Më lanë të lirë, tani problemi është që nusja dhe djali vazhdojnë akoma, presin pasaportat shqiptare që të kthehen, sepse nuk mund të bëjnë rrugën që bëra unë. Dhe shteti suedez përvonon nga ti një muaj e gjysë, sepse përmerit akoma me procedurat. Nuk i keni parë
fëmin tuaj dhe bashkëshorten, apo jo? Po, po. Keni komunikuar me ambasadën suedeze në Tiran? Jo, nuk kam komunikuar. E keni konsideruar këtë mundësi që të nxisni, edhe njerë, kërkesa, pyetja duhet jetë më e qartë. Ju dëshironi ju të shkoni atje, apo të vinë nusja me fëmin tuaj këtu? Jo, dua që të vinë nusja me fëmin tim këtu, sepse unë dhe kam bërë... Dhe nusja është dakord me një zgjedhje të tillë? Normal që po, unë kam bërë kërkesën e tërheqjes azilit, nuk kam dhënë as intervistën e madhe e cila ishte me datë 25 mars. Pse e bët këtë kërkesën e azilit, e të roqet? E të roqa sepse, e para kisha një fatkesi që duhet vija se zbën, dhe e dyta ishte një gabim që unë bëra që vajta në Suedi, sepse këtë ja bëj... Kush ju nxiti që ta merrnit këtë aventurë? Nga dëgjuat që ka shanse për këtë zhvillim në Suedi? Atëherë, më shumë, këtë e thonë personat që s'kan vajtur, në njërë në Suedi e kanë me të dëgjuar, dhe thënë që vënde Skandinave, vënde Nordike janë lartë, bënë dokumentat me letrat, të shjetesa, shumë e mirë, normal që këto janë. Po ju ishit i punësuar këtu, ishit me punë në bashkëshortet, po, edhe njërë, për gjitha ta që në ndegjën, se në ju nuk ju shojmë, po, nuk e dim kush jeni, po moshën tuaj dhe të bashkëshortes tuaj, ju lutem. Mosha ime është 30 vjeç, bashkëshortja ime është 18 vjeç. 18 vjeç. Po. Atëre, edhe i pyetje njërë se ndoshta më duhet ta bëj unë. Ju keni komunikuar me ambasadën suedeze për t'ju ndihmuar që familja juaj të bashkohet në atë dhe, jo në Suedi? Jo, nuk kam komunikuar. Po. Okej, mund të, domethënë, do komunikoj unë me ambasadën suedeze në emër të emisionit, po, sigurisht për të parë mundësitë e ligjit suedez që bëm me ambasadën gjermane dhe mundësitë që ju të bashkoheni një orë më parë. Për deri sa atë që tha dhe ambasadori, ju nuk jeni kriminel. Keni provuar një ëndër, të gjithë e kam padur, shumë shqiptarë kam përfituar nga kjo ëndër në vitet 90 edhe deri vonë, nuk është mos si në vitet 90. Unë ju falenderoj që ju pranuat dhe sollët rastin tuaj, ju premtoj që do të komunikoj zyrtarisht me ambasadën suedeze, në rast se ka hapësira ligjore për t'ju bashkuar një orë më parë, unë jam prind njësoj si ju dhe e mendoj se sa e vështirë është për ju, ta keni fëmin aq lark, unë e kam brenda qytetit kur lëviz dhe dua ta shoh, jo më ta kesh aq larg dhe të mos dish, plus që a mund të ndërri për pak? Po, urdhëro. Doja t'i thoja që të gjithë shqiptarëve që pretendojnë se në Suedi do shkojnë dhe do marrin dokumenta ta harrojnë sepse shteti suedez dokumenta për ne shqiptarët nuk jep më, vetëm për sirianët që janë në luftë. Për... Pra vetëm shteta si sirian kanë përfitime normal po, të azilit politik. Ja, që është ju tentuat azil ekonomik, kishte jo, shanse për azil ekonomik? Jo. Për azil ekonomik të kthejnë në moment që ti shkon të kthejnë pasaportën mbrapsht. Atëherë, puna është që për çështjet hasmëris, ato e quajnë banale. Çështje pra, banale. Pra edhe për gjakmarrje po, nuk konsiderohet në Suedi. Jo, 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 nuk quhet më, e quajnë çështje banale dhe i kthejnë mbrapsht. Kështu që mos tentojnë të ikin se do thjesht do kenë harxhime. Dhe do kthehen, mund të psojnë fatin tuaj të ndarjes së familjes. Po. Okej. Okay. Ju sa edhe një herë për të gjithë ata që na ndjekën ose që sapo kanë dalur në A1 Report. Ju jeni larguar dhe sa keni që keni ardhur në Shqipëri që jeni ndar nga familja? Rreth një muaj, një muaj. Rreth një muaj, një muaj e gjysmë. Po. Okej, okay, edhe unë bashkohem me apelin tuaj për gjithë ata që na ndjekin të mos e tentojnë ëndrrën e lehtë të emigrimit, as në Suedi, as në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian në zonën Schengen, sepse nuk ka asnjë gjas me përjashtime të caktuara, siç u tha edhe nga ambasadori në studio apo ambasadori Gjermanis, kur ka arsye politike në rastin shqiptar këto nuk janë të justifikuara. Ju falenderoj dhe ju premtoj përsëri kontaktin me zyrën e ambasadës suedeze në Tiranë për gjetur mundësirat ligjore që familja juaj të bashkohet një orë më parë. Faleminderit që ishit në studio. Shumë faleminderit. Ju uroj fat për të bashkuar sa më parë. Pra e dëgjuat një rast tipik. Si besoj që është shumë përgjithësues. Kemi lidhje direkte nga njëri nga kampet në Gjermani të një qytetari i cili ka shkuar së fundi në Gjermani. Regjia është e mundur të komunikojë me zotrin? Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat të flisni me emisionin 88. A mund na tregoni rastin tuaj, kur keni ikur dhe ku jeni tani?
Unë aktualisht jam në zonën e Magdeburgut. Ndodhem në një kamp që refugjat. Pak i madh po refugjat. Po mund na thuaj se pse u larguat nga Shqipëria, pse zgjodhët këtë rrugë? Edhe keni kërkuar azil politik atje? Jo, ne kemi kërkuar azil ekonomik, sepse kështu dëgjuam, kështu hapën fjalë në Shqipëri dhe erdhëm. Kush ja u tha këto fjalë? Mund ta kujtoni? Jo, shumë qytetarë po flisin kështu. Pra nëpër kafene filloi të diskutohet që në Gjermani ofrohet azil ekonomik. Po. Dhe si po ju rezulton kjo, e vërtet apo e pa vërtet tashi në Gjermani? Shumë e gabuar, sepse kam 2 muaj këtu dhe e si vetëm e shpresën se do të rregullohet, por është krejt e në kundërta. Sa para asistencë merrni në muaj atje? Do të thotë euro. Po, rreth 400 euro. Rreth 400 euro individi. Pra ju personalisht merrni 400 euro në muaj për të plotësuar nevojat minimale. Po. Dhe çfarë keni vendosur të bëni? Do riktheheni apo do vazhdoni të prisni akoma? Unë kam vendosur të rikthehem sepse sot shokët e mi kanë qenë para meje, kanë 6 muaj dhe sot morën negativin dhe është e kohë si të presë sepse një soj është si të rish 2 muaj dhe 6 muaj dhe një vit. Leje pune nuk ka, asë gjithë të siguroj. Më bëni dhe një bilanc të shpenzimeve tuaja për këta aventurë. Më thënë, keni dal me humbje nga kjo aventurë financiare, them. Sa paguat, ku shkuat, rrugën, avionin, me qarë mjetës shkuat? Jam nisur me autobus, pastaj me tren dhe nuk është se ka qenë në kosto shumë e madhe, por nuk ja vlen të rish në azil, kaq. Të lëvizni të lirë në qytetet e Gjermanisë? Po, mund të lëvizim në zonë në të Republikë të Magdeburgut. Dhe ju qa prisni për të kthyer? Do kthehemi, kemi qa bëjmë, të presë të shtu shekot. Drejt. Okej,